Nga ora 7, si kur në gjithë Republikën e Shqipërisë, edhe këtu në njësinë bashkëpjake nr. 10 në Tiranë, është hapur qendra e votimit në shkollën Konstantin Kristoforidhe dhe në cilën pra është duke u testuar pilot projekti për herë të parë në zgjedhjet e Shqipërisë, pra votimi elektronik, mirë që është i vetmi në gjithë Shqipërinë në këto zgjedhje, mirë po që njëti synohet që të bëhet edhe në zgjedhjet e ardhshme. Në ndërkohë që në këto momente ne tani do të bëjmë një demonstrim me antarin e Komisionit Zonal të Administrimit të Zgjedhjeve, ku do të na tregoj se si është procedura e një votimi elektronik. Ndëruar, fillimisht faleminderit për kohën, na prezantohen. Unë që e Marieli dhe sot kemi pajisjen e cila mundëson votimin elektronik për të gjithë votuesit. Si funksionon kjo? Okej, fillimisht, mbasi mbaron gjitha procedurat, votuesi afrohet dhe pozicionohet para pajisjes, ku kryetari i komisionit e aktivizon pajisjen për votuesin, dhe votuesi pret për të shfaqur lista e votimeve për gjitha partitë dhe koalicionet. Dhe ai mund të zgjidhë një nga ato ose një kandidat pavarur ose nuk do të dëshiron të zgjidhë asnjë subjekt. Dhe un po zgjidh një numër partie random dhe vazhdon tek hapi i mëteshëm i cili zgjidh një kandidat nga kjo parti që sapo zgjodhi dhe i jep printon votën e cila printohet tek printeri i ndodhet mbi kutinë dhe këtu votuesi bën verifikimin e votës së printuar dhe vota e shfaqur në ekran. Nëse ai shikon që nuk ka asnjë ndryshim nga ajo që sapo zgjodhi, atëherë ai i e përfundon votën dhe bëhet i mundur edhe votimit për të. Vota shkon në kuti. Vota shkon automatikisht në kuti. Automatikisht në kuti, po. Po, me u prek fizikisht prej votuesit. Jo, nuk ka nevojë që votuesi ta prek fizikisht fletën e votimit, ajo thjesht futet në kuti më njëherë. Mbas sa ka qenë e vështirë ose ka pas shumë që kanë kërku asistencë kësaj. Më shumë janë moshat e treta, të cilat kanë, siç e dim, kanë një nevojë për më tepër për të kuptuar më mirë se si funksionon, por që besoj nuk kemi pasur asnjë lloj vështirësie. Ka garanci për fshehtësinë e votës ky sistem? Ka garanci, mund të themi, sepse ajo është evulosur, domethënë kutia është evulosur komplet dhe ajo mund të hapet vetëm mbasi mbyllet procesi votimit dhe fillon numërimi i votave. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.